zriti, me thënë drejtën. Që e mora vesh që Po duke qenë se ju keni ikë të tre njëri mas tjetrit, mendoj që të ikën ti. Që mos ta prishësh atë rrugëtimin, kupton? Po pra, e pranoj. Iku Snenaldo, iku Nikol, mos ketë hapësirë boshe që t'ikësh direkt. Ti mos të rini shumë kohë larg njëri tjetrit. Sepse ti dhe ndaj Stenaldo si tregu i pabesë. Ti e dije që Stenaldo e kishte qef Nikol dhe ti e paske gjujt Nikol. Ti je shok i pabesë. A dije ti që Stenaldo e kishte qef Nikol? Po, po. Dhe ti ndërkohë e ke gjujt Nikol sa ka ik Stenaldo. Imagjino ça pabese je ti. Ti je pabesia dora vet. Le e ta heqë dy si mal. Se i ka folë. Ty e di që i ka folë. E di unë, e di. Edhe ti e di. Ty thjesht nuk pëlqen ajo që unë po them. Ai të di që e ka folë. Po, krejt. Pa, pa, pa. A tha neve që e ka qef dhe Mali dhe Stenaldo? Edhe ti ça bone? E gjujte sa iku shoku. Pabesia maksimum. Ej, ku... Nuk e lënë të Stenaldo. Ku, ku i mëson këta filma? A i ke po naj film? A... Big Brother, Ama Mali se po të thot vërtetën, o Mali. Ta tha dhe Selin, kur ta tha dhe Selin që ka nejtë afër jush. Torta, prekje. Po dje që po rrije te krevati Nikol. Pse po rrije aty? Dje? Po, dje. Kur hyra unë dhomë, ti ishe ulë Kena ata krejt anej, s'dosha me nejtë afër tyne, nejta në qosh. Po ju u shkrit dje në darkë të gjithë bashkë me Shëndritin, Jo, Martën. Thjesht të dolë kënë me. E pra, me imitimet të